E ne kalojmë në një moment tjetër. Në ndorë tërkitje tuaja do të vinë përsëri me humorin e tyre Tukulukat. Tre spektatorë të ndëruar mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin më të ri të kësaj sezone, hajtë në studion në Tamar. Por, në këtë emision janë dy vetë që javë ka mojtë me orë në studio dhe për herë të parë do të vinë në studio për të debatuar në disa çështje të ndërlikuara. Në fakt njëri me profesion është jurist, por ja që në Kosovë nuk mund të punosh në profesion tënë dhe a i ka ndru profesion, pra në studio ftojmë Hajn Luki! Mi më bëzot që hajnë dhe mi sërdhët. Këtë që ju zjeta. Do të aftojmë musafirin tjetër i cili vjen nga policia Kosovës. Pra, zotri polic, e ani. Mi sërdhët. Mi më bëma. Ani hajnë. Këtë që ju zjeta. Këtë që ju zjeta. Dhe qka është më interesant për këtë emision, se për herë të parë, në një emision të tilë bën polic dhe hajnë bashkë. Kam derin që jam musafir pra... Një hajnit të tjilë. Njëve zakonisht nuk jam pjemë të taku me këta, se që ta vinë me vënesë. Mirë atëherë të ndëruar spektator, vazhdojmë. Si pëndini në studio? Poj mirë, qetë, komodë, rahat, pa akcesë, e ju diqka alarmante, jemi në vëzhgjim të situatës i policie Kosovës. Në imi është. Hera po në një mision të tjila, po keni qenë edhe me heret, mund të theni, mund të theni disa fjallë për... Këtë pytje ma kanë bo shumë njerës, po këtë pytje pak sa ka hasu në vesh të shurëdhur. Më kujtohet, këtë pytje ma kanë bo edhe në Francë, më kujtohet. Këtë pytje ma kanë bo të njëjtën cilin, po ma bënë ti në Francë, po ajë francizi ma ka bo frangjesht. Qësh këtë pytje më falë? Thash, hera po në një mision të tilë. Të njëjtën pytje ma kanë bo edhe në Gjermani. Te në Stuttgart, te ura mo dhe atje, bile e Gjermonin pa të vjetë Gjermanisht, po më nëva sa të pak një njërën time t'ja parashtroj dhe t'ja ebë një përgjigje t'il, sa të pak t'a informoj opinionin në gjenë Stuttgartit. Qësh ke pytje? Thash, hera por në një mision të tilë dhe hera fundi që ta thamë. A, po, oke. Sa i përket pytje suaj, unë ka marrë pjesë shumë në për emisione, debate televizive, ka marrë pjesë në për protesta, në këmër pjesë në për dorës, ma me ata të shpisë, me i fjallë jemi knaci, policia Republikës e Kosovës, dhe kur zotë i shka jemi në vëzhgjimin. Po, jeni gjithë kundë, dhe? Gjithë kundë atu kuma policia Kosovës, është... Ja, është e vërtet se... Po ti vëzëq nga komorani dhe në Prishtin, 5 herë të nalin, është e vërtetë e? Po shëqo, policia Kosovës i respekton në regullat, e respekton në trafikun dhe asë kush do tjetë në biligjin, asë kush do tjetë në bikerën, gjithë kush do tjetë në kerë. Fakt, falenderit shumë, zëtë i hajnë! Apo! Pak, sa trejmë, fa. Jo, isha, po mirë. Qështë po ndini? Mirë është, mirë është, mirë është. Komod? Komod, mirë. Hera parë një mision të tilë? Jo, është hera dytë. Hera dytë? Po. Ku këni qenë në mision maheret? Një mision këm qenë maheret, po jo, i këtumë, këm shku me vjetë, teknikë edhe kamera këm vjetë. Aha, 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 bele, këm pas fat atë nate, se këm vjetë dhe regjisorin. Unë pa të pështuë, se kërë isha më për 5 vjetë, ajme për të kënë montaj. Mile, ke vesh 2. Vesh 2 vjetë, a? Përsh, përsh, edhe me vjetë dhe regjisorin është knasi. Ja, ja, paramentëm pas vjetë regjisorin tonë, që nga po këtë emision Blerdin. Kërë është taj? Blerdin. Ku jetën? Për 5 vjetë, ajë qash mi që për montaj në 3 mujtë i vjetë. Sa? Ani hajnë? Mira, për da pyti unë të ja... Jo, no, no. Ka ideja më bëhaj? Edhe, ka i kini morë hopat e parë, po mërej? Kini morë hopat parë, apo kini pas sirup? Ja, për këpëtë në nëse nga konkurs mu që në nga rinqëtë në nga borë, që në hopat e parë ma halë, si fëmija, për din këna vjellë vëë, mas parë. Po, bona emër ma halë, këtë hajni, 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 fërë të më hini vetë në qefë. Masë njëna i hina rundin e dytë me vjetë pula. Po, dhe më thonë, këtë, ma bona fa, më më thërshënë për kësejnë, për vetë me vjetë, apëtën? Po, shkollë, më shkollu s'ke, shkum që baba, apëtën? E, shkova në Budapest. Në një farë kursë, ju pa të shku atë, maj mire. U kona tjeni një bësë i Shqipnis atje, e kursën tre mujtje të kona, mas njëna jem kona dhe unë ke qpinë Big Brother, po kona për hajna, e pa ta fitu maj mire një qelë, si qelë ke kej dyrt. Hajni maj mire? Po, e tash ja ku jam. Ja, një duar tërkit? Mirë,
Do më thonë sot asë ditë, jaku jam. Ja, ja, jaku jam. Jaku jam. Ja, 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 jaku jam. Jaku jam. Në këngë mërkullushme. Zotri Polet, është vështirë, atë mund të nëtheni, mund të në elaboroni një pyetje, për mënej një sugjerim, për mënej, a është vështirë të nxini hajnat? Për të njëjtën pyetje ma kanë bërë dhe në lo, ndërveç në djathtë. Po mundova unë në pika shkurta si shpeket ja sfjekoj, po hasi prapë në vesh sordhu, që është ke pyetja dhe herë? Aj, ku, po mënej, është vështirë të nxini hajnin? Po në zakonisht, po në i paraditën, po unë nuk këmë zokur hajna se hajna zakonisht dolin mbramje. A është vërtet që dilin mbramje? Nuk është vërtet, unë bashkë ditë vjetë. Po ditë, unë gjdo ditë jam në stacion policisë. Nuk është vërtet, që koni jam në stacion vjetë. A je kotë mortën? Po. E të mortën këmë posë përshimë se o koni prilli. Nuk është vërtet, po, ti në vesh ma këse vështinë të tha... Mi, ti si hajnë vjetë ditëna? Po, ja ku jem kompë të vjetë natën, ti moderator, po dola ditën se për të kalëzhej natën për të ngulësha. Po, a? Se nuk e disha qa pëmari, me shasane kush e shashpit preshta, si ke shqiptarët mo. I pa ta marë të tre televizora ma shtajt mu bënd të mjeshtë se që mura. Ta që akum i zditën për dishtë farmodhi pëmari dhe u kry. Po, a? Mirë, mirë shumë. Atëherë, zoti polic, si shini hajnat jo? Po, na zakonisht se shumë hajnin, se na ditë shkojnë hajnat e krynë punën e vete ikin. Po, do të shkojmë në zonë, kur zonë, ma vonë shkojmë na. E mirë, çka është kjo, do thotë është si si se edhe në përfilma e ke pa gjithmonë kryet krimi pas krimi pas një ore vinë vinë policia. Të them të drejtën, dorën zemër edhe këta kanë punën vështirë. Taman flajmë na ja rrosëm gjëm këta do të më çu natën, bër e nshi e më shku me vjedh. Pas vetë ku punu çash vetë tash këmë drejt kushte ditë. Po nosh më shqyr se çuan edhe për neve po ka punë, mos e pas kon këta na kishto ka çepi. Po thua? Po valla po duhet me vonë diçka. Tash tani jot mirë kanë qenë rasta hapin. Të rrok për moja për rastë thapta krejt. Me mbyll ja zbyllin, veç hapin, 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 aaa... Mimi, zëti polis, atakohin e herë balë për balë me hajnin? Nuk, qërë, si pas ligjit dhe ligjit e policisë e Kosovës, kur nuk ka mirë më taku me hajnin, sepse do të me hopë rasin. Ne kështu vishë mbyllum rasin, ja që së më ka pokin e tap, tap. Po, a? E mbyllum rasin. Do të nuk takohin me hajnin? Nuk takohin me rasin. Shumë mirë, shumë interesant. Mirë, ju si hajnin, a mune me kalzu vetën si një profesionist, si një hajnin vërtet, për shumë në këto momente që shemi në studiona, më më vjedh diqka, ose mu ose policis. Po, unë si hajnë personalisë dhe me thonë, zakonisht me deratorë, nuk e lo me mba pyytje, a bëdën, unë e qyshën fillim të akon vijedhë. Kukuk. Ose jo që kjo? Po jem, ja. E qyshën fillim të akon vijedhë, që unë jem personalisë, nuk mëj me po ku letë në gjepë, ta kopë, nuk mëj. Edhe pse ZBD ishë të kështë e kuqin, pësko derë. Mirë, zëtë i polisë tash, hajni ma ka vijedhë ku letën, qka mund ndërmerë policia Kosovës tash? Po, policia Kosovës a gjithmonë shërbim qytetarëve të Kosovës, ne bashkë. Po, ne gjithmonë nisim prej hetimeve, prej rasteve. Si pas ligjit e kushtetutës e Kosovës, mbi qeverisin lokale dhe mbi policinë e Kosovës, si pas nenit 17, alinea 2, paragrafi 3, e shtrinë dorën, ja qetë prangat edhe e lijë policinë. Ose që e në stacion vetë, e që e unë, ose e thirë mi marimong, vjene merë. A që të në studio? Që të në studio. Jo, këtu ka laj, jo, këtu ka laj. Mos po do më një... Këtu ka laj e zune, po pëse spizeni atjetë, policinë? Po, shë jo, është që, në të raste ku vjedh hajni, policia Kosovës nuk ban të njësit me iherë. Ku të kryet hajni, që të njësit policia Kosovës nga stacioni. Mirë, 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 falimderit shumë. Atëherë, mund që në kom? Po, falimderit shumë. Bashpunimi me policinë gjithmonë s'jelë sukses. Hajni në pronga. Bashpunimi me hajna dhe që po që azizë. Si që thëtë, Naimi, nuk është të thënë për të thënë dhe për të dhënë të tërë në një mision të tilë, pra fleni bukur, ndrëni bukur, unë po shkojnë burg me policin. Asi në... Në stacion. Stacion. Ditën e mirë dhe mirë pashën. Natën e mirë.